Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, tha se audiencizimi publikuar Mimoza Kusarit me Slavko Simic dhe Milan Radojqiqin është pjesë e rrugës e vjetër. Ky audiencizim është vepër penale pasi shefja e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje ka biseduar me një terrorist. Komunikimi me një terrorist të kërkuar është vepër penale, tha Abdigjiku. Nëse ndonjë bashkëpunëtor i imi do të bisedonte me një terrorist, do ta shkarkoj atë, tha ai. Abdigjiku ka folur edhe për mundësinë e bashkëpunimit me partitë opozitare. Abdigjiku tha se askush nuk duhet të llogaritet në LDK-n që të kthehet në formën e vjetër të qeverisjes.